vazhdon të punë si producent njëkohësisht. Duke nisur që para 7 edicioneve me Krishtinën e Tirana, apo jo. Un jam një njerëz i cili i realizoi në fund qëllimet e mia, patjetër që unë dashuroj këtë punë. Un kam mbaruar për regji shkollën e lartë në Universitetin e Arteve, kam punuar me një mjeshtre si Vera Grabocka. Le të flasim pak Krishtinën e Tirana, si nisën si projekt. Krishtinën e Tiranë në vitin e 5, duke planifikuar që kam qenë master, kam qenë për të mbrojtur diplomën dhe i them profesorit tim Milto Kutalit me çfarë duhet ta mbroj? Duhet ta mbroj me një teatr apo duhet ta mbroj me një spektakël? Unë jam i prirur drejt show-t, më pëlqejnë ngjyrat, më pëlqejnë kamerat, më pëlqen skena. Tha, ti mund ta mbrosh edhe me një spektakël, tha, dhe takoj një mikun tim, biznesmen Andrea Zarion, i them Andrea, unë do të bëj një tem diplomë, i them dhe çfarë më sugjeron? Tha, ti do bësh një spektakël Krishtlindjesh. Në fakt nuk e kisha dëgjuar, nuk kisha parë Michael Bublé në YouTube, në televizor, por këtu nuk e kisha menduar që mund të bëja një program Krishtlindjesh. I thash, dakord, po si? Titullin do e vendosësh ta Krishtlindje në Tiranë. Dhe në fakt, ai kishte shumë të drejtë. Ai ka qenë një ogur i mbar i produksionit Krishtlindje në Tiranë, të cilët unë mbrojta diplomën. Në fakt nuk ishte tamam një temë diplome, sa ishte një spektakël i vërtet televiziv, i vërtet. Sepse kanë qenë shumë të ftuar, kanë qenë presidenti Balmir Topi i ftuar special, Mifaret Elaze, Mariana Leka. Kanë qenë me një skenë shumë të bukur atëherë që është organizuar, ka qenë një spektakël i vërtet dhe më pas ne vejuam në edicionin e parë, të dytë, të tretë dhe më pas ka qenë një ftesë e mikut tim po dhe bashkëshortit tuaj, Turian Hysko, i cili më ftoi në televizionin Klan Plus për të organizuar këtë spektakël. Çdo vit Krishtlindjet erdhën me ide të ndryshme, me tema të ndryshme, pra një vit neve kemi pasur me këngë Krishtlindjesh, një vit e kemi pasur me këngë shqiptare, një vit tjetër kemi pasur me këngë nga e gjithë bota, kemi prekur kulturat nga e gjithë shtetet. Këtë vit jemi vendosur që ta bëjmë po përsëri me këngë Krishtlindjesh, ti rikthehemi prapë edicionit të parë, sigurisht do të jetë me një orkestër të madhe, është edicioni 8 që neve e bëjmë. Krishtlindjet e kanë marrë rrugtimin e tyre, kështu që ne kemi pasur emra të mëdhenj të ftuar special, kemi pasur Ornella Mutin, kemi pasur Albano Karizin, kemi pasur Ruslanën, grupin e famshëm Redneck, fituesin e Sanremos Giuseppe Povia. Ka qenë vështirë të bëj kontakt me to? Un jam një natyrë që nuk i mendoj shumë vështirësitë, sepse me gjuhën e huaja kam thënë nuk jam dhe shumë mirë, por nuk jam dhe shumë mirë, por un arrit të komunikoj, arrit të bind, merrem vesh për çështet e pagesave të tyre. Un për herë të parë do të zbuloj dhe vetëm për ju. Vetëm për ju do ta zbuloj që neve këtë vit në Krishtlindjen e Tiranës që kemi në Pallatin e Kongreseve, neve do të kemi Maria Gracia Kucinotën, e cila është ftuara speciale në spektaklin. Pra nuk kërkesh asnjëherë për surprizë. Absolutisht, por e thash vetëm për ju. Dalësh.